vendet e ndryshme të Tiranës në periudhë vjeshta i kanë shërbyer si motiv frymëzimi piktori Gjergj Meta, i cili mbetet një dashnor i kësaj stine. Po unë shikoj vjeshtën, vjeshta është ky element i cili i bashkon të tëra, si thua, do fut nga një nivel romantike, si thua, një nivel lirike. Edhe në një qytet, në një zonë urbane, si thua, këto pak element, si thua, e ngrohin qytetin. E bëjnë, si thua, japin ngacmime, japin dritë, si thua, japin dhe një lloj romantizmi të cilin njerëzit në këtë kohë e duan. Shiu dhe gjethet e vjeshtës mbi makina dhe tokë qëndrojnë në qendër të 18 punimeve të krijuara në 18 ditë tipike të vjeshtës së artë në kryeqytet. E dua shiu, më kam thënë gjithmonë e preferoj shumë, gjej momente gjithmonë të shiut dhe e përzier si thuash me këtë situatë vjeshte, me rënien e gjetheve, me makinat që ndodhen pranë tyre, me refleksionet e tyre, më krijojnë emocione dhe më krijojnë motive të jashtëzakonshme për të pikturuar. Piktori përmes ngjyrave dhe motiveve të ndryshme përpiqet të sjellë anën e ngrohtë dhe poetike të kësaj stine. Tirana ka kënde pafund, ka gjendje pafund, ka ritëm të jashtëzakonshëm, edhe sigurisht ndrimi i stinëve gjen motive pafund. Por a e frymëzon piktorin? Dimri ftohtë? Dimrin e ta përjetoj mirë. Ta përjetoj një herë kështu sa ka nisur, kështu që le të shijojmë vjeshtën në ikje dhe dimrin që në pritje. Do ta shikojmë, të shajmë të ardhmen. Një vend të veçantë, zënë dhe natyrat e qeta, të cilat vinë të formësuara me frutat tipike të stinës. Punët e prezentuara në këtë ekspozitë janë të gjitha në teknikën e vajit.